Marku, kapitulli 10. Mbasi u ngrit prej andej, Jezusi erdhi në krainën e Judes për te Jordanit dhe përsëri u mblodhën rreth tij turma. Ai përsëri filloi t'i mësoj si që kishte zakon. Dhe farisejt erdhën dhe pyetën për ta tunduar. A është e ligjshme që burri ta përzër gruan? Dhe ai, duke përgjigjur, u tha atyre: "Çfarë ju ka urdhëruar Mojsiu?" Ata thanë: "Mojsiu ka lejuar të shkruhet letra shkurorzimit dhe ta lësh gruan." Dhe Jezusi, duke u përgjigjur, u tha atyre: "Për shkak të ngurtësisë së zemrës suaj, ai e shkroi atë urdhërim. Por në fillim të krijimit, Perëndia i bëri mashkull e femër. Për këtë arsye, njeriu do ta braktisë atin e tij dhe nënën, dhe do të bashkohet me gruan e tij. Dhe të dy do të jenë një mish i vetëm. Kështu nuk janë më dy, por një mish i vetëm. Prandaj atë që Perëndia bashkoi, njeriu të mos e ndajë." Dhe në shtëpi dishepujt e vetë pyetën përsëri për këtë çështje. Atëherë ai u tha atyre: "Ai që lë gruan e vet dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën ndaj saj. Po ashtu, nëse gruaja lë burrin e vet dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën." Atëherë i prun disa fëmijë të vegjël që ai t'i prekte ata, por dishepujt i qërtonin ata që i prun. Kur Jezusi e pa këtë, i ndinjuar u tha atyre: "Lini fëmijët e vegjël të vinë tek unë dhe mos i pengoni, sepse për të tillë është mbretëria e Perëndis. Në të vërtet po ju them se kushdo që nuk e pranon mbretërinë e Perëndis, si një fëmijë i vogël, nuk do të hyjë në të." Dhe, si i mori në krah, i bekoi duke vënë duart mbi ta. Tani kur po bëj gati për rrugë, i doli përpara dikush me vrap. U gjunjëzua para tij dhe pyeti: "Mësuesi mirë, çfarë duhet të bëj që të trashëgoj jetën e përjetshme?" Dhe Jezusi i tha: "Përse më quani mirë? Askush nuk është i mirë, përveç një të vetmi, do me thëmë Perëndis. Ti i nje urdhërimet, mos shkel kurorën, mos vrit, mos vidh, mos bëj dëshmi të rreme, mos mashtro, dero atin tënd dhe nënën tënde." Dhe ai, duke u përgjigjur, tha: "Mësues, të gjitha këto i kam ruajtur që nga fëmijëria ime." Atëherë Jezusi e vështroi, e deshi dhe i tha: "Një gjë të mungon, shko, shit të gjitha ato që ke dhe jepu ato varfërve dhe do të kesh thesar në qiell. Dhe eja, merre kryqin tënd dhe më ndiq." Por ai u trishtua për këtë fjalë dhe u largua me keqardhje, sepse kishte shumë pasuri. Atëherë Jezusi, mbasi hodhi vështrimin për rreth, u tha dishepujve të vet: "Sa vështirë është për ata që kanë pasuri të hynë në mbretërinë e Perëndis." Dishepujt u shtangën nga fjalët e tij. Por Jezusi foli përsëri dhe u tha atyre: "O bi, sa e vështirë që të hynë në mbretërinë e Perëndis ata që mbështeten te pasuria. Është më e lehtë që një deve të hynë në përvrimën e gjilpërës, sesa të hynë një i pasur në mbretërinë e Perëndis." Dhe ata u habitën edhe më tepër dhe i thoshin njëri tjetrit: "Atëherë kush vallë mund të shpëtohet?" Por Jezusi, duke ngulur syn mbi ta, u tha: "Kjo për njerëzit është e pamundur, por jo për Perëndin, sepse për Perëndin gjithçka është e mundshme." Atëherë Pietri filloi të thoshte: "Ja, ne lam çdo gjë dhe të ndoqëm." Jezusi, duke u përgjigjur, tha: "Në të vërtetë po ju them, nuk ka asnjëri që të ketë lënë shtëpinë, a vëllezrit, a motrat, a atin, a nënën, a fëmijët ose arat për hirin tim dhe të ungjillit, që të mos marrë tani në këtë botë 100 fish shtëpi, vëllezër, motra, nën, fëmijë e ara, së bashku me përndjekjet dhe në botën e ardhshme jetë të përjetshme. Por shumë të parë do të jenë të fundit dhe shumë të fundit të parët." Ata ishin në udhëtim për të ngjitur në Jeruzalem dhe Jezusi u paraprinte. Dhe ata ishin të shtangur dhe ndishtin me truajtje. Dhe ai mblodhi përsëri të 12 dhe nisi të thotë çfarë do t'i ndodhte. "Ja, ne po ngjitemi në Jeruzalem dhe biri njeriu do t'u dorëzohet kryepriftërinjve dhe skribeve. Dhe ata do t'a dënojnë me vdekje dhe do t'a dorëzojnë në duart të paganëve, të cilët do t'a tallin, do t'a fshikullojnë, do t'a përshtynë dhe do t'a vrasin. Por ditën e tretë do të ringjallet." Atëherë Jakobi dhe Gjoni, bitë të Zebedeut, ju afruan dhe i thanë: "Mësues, ne duam që ti të bësh për ne atë që të kërkojmë." Dhe ai u tha atyre: "Çfarë doni të bëj për ju?" Ata i thanë: "Na lejo që të ulemi njëri në të djathtën tënde dhe tjetrin në të majtën tënde, në labdin tënde." Por Jezusi u tha atyre: "Ju nuk dini çfarë kërkoni. A mund të pini ju kupën që pi unë dhe të pagëzoni me pagëzimin që pagëzoj mu?" Ata i thanë: "Mundemi."
dhe Jezusi u tha atyre, vërtet ju do të pini kupën që unë papi, dhe do të pagzojnë me atë pagzimet të cilin pagzojnë, por nuk më takon mua ta vë dikë të ulet në të djathtën time, ose në të majtën time, por është për ata për të cilët është përgatitur. Kur i dëgjuan këto, të 10 të tjerët filluan të indignohen kundër Jakobit dhe Gjonit, por Jezusi i thirri pranë vetes dhe u tha, ju e dini që ata që konsiderojnë sundues të kombeve, i sundojnë ato dhe të mëdhenjtë e tyre, ushtrojnë mbi to pushtetin e tyre. Por kjo s'duhet të ndodhë midis jush. Madje, ai nga ju që do të dojë të bëhet i madh, të jetë shërbenjës i juaj. Dhe kushdo nga ju që do të dojë të jetë i pari, të jetë shërbëtori të gjithëve. Sepse dhe biri njeriu nuk erdhi që t'i shërbejnë, por për të shërbyer dhe për të dhënë jetën e tij, si shpërblesë për shpengimin e shumë vetave. Dhe kështu, arritën në Jeriko. Kur ai po dilte nga Jeriko me dishepujt e tij dhe me një turm të madhe, biri i Majeut, Bartimeu i verbër, ishte ulur gjatë rrugës dhe lypte. Kur dëgjoi se ai që po kalonte ishte Jezusi Nazarenas, filloi të bërtas dhe të thotë: "Jezus, ti biri i Davidit, ki mëshirë për mua." Shumë e qërtonin që të heshte, por ai bërtiste dhe më fort: "Biri i Davidit, ki mëshirë për mua." Dhe Jezusi qëndroi dhe urdhëroi që ta therrasin. Ata e thirrën, pra, të verbrin, duke i thënë: "Merr zemër, çohu." Ai po të therret. Atëherë ai hodhi te rrobën e tij, u ngri dhe erdhi te Jezusi. Dhe Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Çdo të bëj ty?" I verbri i tha: "Raboni, që të shikoj përsëri." Dhe Jezusi i tha: "Shko, besimi yt të shpëtoi." Dhe në çast aty u kthye të parët dhe nisi të ndjekë Jezusin në udhë.